turnar të mazhërancës janë dakord të qëllojnë në borë, vetëm që deputete opozitës mos jetë prendë në pranimë në parlament. Atëherë, kjo është situata, qëfar ka një pikë parlamentare, po vetëm për një parlamentare në parlamentare, jo më në kja muna e qitë parlamentare, që drejtojt nga një narkos, në paranoj, atë e shkon për plomi, ku e kam atë muatë? Jo, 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 me kopeshti, ku shtasë me ligjimo, jo me kartë, shtë ku me kartë. Kjo është prima, kjo është prima, kjo është prima, kjo është socialistë për një kartë. Kjo është gazetarë. Jo, socialistë për një kartë. Sa, e kemë, a kamë të simu mëri qakë, e kemë mëri qakë, Vjen orbu.